Titujt kryesor të gazetës 77 News, e përditshme informative botues partia Lëvizja Shqipëria e Re, e diel 23 qershor 2013, mendimi pozitiv, besimi qelësi arritjes suksesit, Aida Kurti, djali vuan nga një sëmundje rëndë, ju lutem më ndihmoni. Në faqen 2 në rubrikën mendimi pozitiv, besimi qelësi arritjes suksesit, në faqen 3, vizualizimi krijues dhe fuqia e mendimeve. Në faqen 4 në rubrikën aktualitet, punonjësit e policisë së burgjeve në nënshkruajnë kontratën për më shumë të drejta dhe përfitime. Të verbrit në zgjedhjet parlamentare do të votojnë të shoqëruar. Në faqen 5 në rubrikën drejtësi dhe solidaritet, Aida Kurti, djali i vuan në një sëmundje rëndë, ju lutem më ndihmoni. Në faqen 6 në rubrikën kuriozitete, superhëna e 23 qershorit 2013, trondit botën e artit me pikturet e saj tërvjeçare autike. Në faqen 7 në rubrikën Turqia, Turqi, fushat ndimash për ndërtimin e xhamisë së re të Tiranës, arritmet e larta në ndërtimin e urës së tretë të Bosforit. Në faqen 8 në rubrikën drejtësi dhe zhvillim, Mehmet Akif Ersoj, personalitet i shquar dhe vlerë e përbashkët turko-shqiptare. Ishin këto titujt kryesor të gazetës 77 News.